Bashkimit Evropian me saksisht sanksionet dhe të bëhet shteti i parë në Evropë, në këtë rast me Ballkanin Perëndimor që do të ballafaqohet në sanksione nga Bashkimi Evropian. Humbje do t'ja zoti Sholaku në rast se prekën fondet e BE-s, për fjalë për fondet IPA, çfarë hum Kosova konkretisht? Sigurisht bëhet fjalë për miliona euro të cilat janë ndihmë financiare që Kosova për çdo vit i merr qoftë drejt për drejt në kuadrin e buxhetit të Republikës së Kosovës, qoftë nëpërmjet projekteve të shumta të cilat i financon Bashkimi Evropian. Dhe të mos harrojmë faktin që kjo qeveri, e cila ka dështuar që të investojë qoftë një projekt të vetëm infrastrukturor të madh në Kosovë për gjatë 2 vite të qirivisë së saj, në rast se do të ketë mungesën e këtyre projekteve që i financohen nga Bashkimi Evropian, atëherë rezultati në aspektin e investimit dhe realizimit të projektit do të jetë zero. Dhe natyrisht, gjithë kjo pasojë dhe gjithë kjo barë do të bie dhe do të godasë qytetarin e Republikës së Kosovës. Më së pakti do të godasë qeverinë e Republikës së Kosovës, sepse pasoja do t'i vuajnë qytetarët e Republikës së Kosovës, që nënkupton më pak projekte infrastrukturore dhe shumë më pak mirëqenie qytetare. Po flasim, deri tani folim për masat ekonomike, janë përmendur dhe ato politike. Sa mund të dëmtohet Kosova dhe në procesin integrues në rast të këtyre sanksioneve që do të vinin nga Bashkimi Evropian? Ne edhe pa vendosin e sanksioneve eventuale jemi të fundit në listën e shteteve të Ballkanit perëndimor sa i përket agjendës së integrimit evropian. Shpeshherë me fajin ton, shpeshherë edhe me fajin e Bashkimit Evropian, mirë po fakti është që jemi të fundit në këtë proces. Dhe imagjinoni një situatë kur Kosova, edhe pse e fundit, tani do të ketë edhe një barë shtesë që mund të jenë sanksionet për të cilat po diskutohet në kuadrin e Bashkimit Evropian. Sigurisht që kjo do ta paralizojë në tërësi procesin e integrimit të mëtutjeshëm të Kosovës drejt strukturat e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm kaq, sepse këtu nuk bëhet fjalë vetëm për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, sepse njëta të pasojat, të njëta sanksione mund të prekun edhe procesin e afrimit të Kosovës sa i përket antarësimit eventual drejt NATO-s. Mos harrojmë se vetëm pak javë ose pak ditë përpara arritjes së marrëveshjes së Brukselit dhe planit zbatues të arritur në orë, në çarqe diplomatike të Bashkimit Evropian diskutoi konkretisht për beneficionet e mundshme që do t'i merret e Kosova në rast të arritjes së asaj marrëveshje, e cila me aq situash populizëm u pranua nga kryeministri Kurti, mirë po ne nuk pranuam asnjë benefit, as nuk marrim asnjë njohje nga shtetet mosnjohëse dhe Kosova as që u parafrua as gjikundi sa i përket pjesëmarrjes së mundshme në partneritetin për paqe që është një hap